Andaj që kjo është halli unë me euro, farti kuptojnë mirë hesabet. Me ku? Ka vaksa dushëm. E para fati e sjellë këtë vetëdijsim. Ska vakt! Pejgamberi s.a.s. në Arafat. Edhe këtu është interesant, të gjitha medhebet, katër medhebet, janë të një fjale se bashko drejka me ikindin në Arafat. Kanë më spajtim pasaj për bashkimet e më të tjeshme, ama në Arafat kete kanë, se ka qenë qëndrimi qartë i pejgamberit e ka bashku drejken me ikindin në Arafat. Pse e ka bashku drejken me ikindin? Që aty u konë, te i në kësham ka pas më nejtë, as me levizio, as kurgjë, absoluti për kurgjë, mësë namaz, pse e ka bashkua? Kanë thonë djetarët që mës të angazhuat me namaz nga doja. La ilaha illallah. Namaz i ka obligim, qumër abdes, presh abdes, safat, namaz! Kota shëfë. Për me e shfizu maksimalisht afatet. E qka ishtë bo, e qka ishtë bo, nëse hinë dreka në te, në dëmëlejt, e akshami në te, të orë, mërëna të orëve, një gjysore drek me falë, qka ubim në këto? Në kurgja, në dhe 5 sahati ubim në sobim kurgja. A manjiri që e dinë, sa është mërëndësia fati, edhe mërëna fati ka një kohë të limitu me fitu shumë, për të dhe dreka është shumë atëm. E kuptut? Një nga djetarët ka qenë, me një në të kohë bibliotekë, duke shkru, ndes, ka qenë të hoxha, ka atër zmetime, këtu e këtë së më rëndësia, dhe. Ka qenë ndes të hoxha, kjo është me sa që më kujtua. Edhe ju ka thy lapsi të shkua, dhe. Hoxha ka vazhdu, ka thonë kush më shet një laps për 20 euro, tonë, dhe. A i të ashtë qumë mrejë, a i ka mund më arzu, për në një laps, po thamë kushtimi 20 euro, është dhe ma shumë. Ka li për dinar të arit me shqitën, pëse? Pëse dirë si mërë fund, ku këthejt, s'ka një gjizim mu. Më duhet me shkujt, apëm. Andaj paret kompenzohen, humbja në aspekt në material riparohet, ama humbja në dije, humbja në des, humbja në sërap, që shë riparohen të këtë punë? Andaj ata që i kuptojnë kohën, afatet kohore, ata e matë me milimetrën, apëm. Të ndërozër, djetari famë shumë i njërë që vijë nga vise tona e ka rritë në majet e djetarët të umetit. Djetari famë shumë Shekh Albani për në hadith, apo? A e ka pas një derë që ka nda bibliotekën ku ka punu, zyrën ti ku ka punu edhe shpis ti. Për aso e derë ka i ka shumë shpje dhe ka dalë ka bërë. E ka ndryshu kahin e derës nga se hapja dhe mbyllja e ka morë 20 sekonda më tepër. Ne ju nga duke këtë, aj, për 20 sekonda, sa hi, unë të kuptoj dhe tyra që ashtu edhe mu më duke këtë, apo edhe mu që më duke këtë, që ka janë një minut, asë një minut nuk është qëllëm shëllderim, po, për ta po, për neve që ashtu të ashtu. Ama ata që kanë kuptu që dunjaja është afat edhe tak, tak, gjithë tak, është shkurje, shkurje, gjithë frimë, është shpenzim, është hargjim. Haje matë mirë, e matë mirë, apëta. Allah të në vëzër, ka njerë me trap i gjepit, apëta, pinë gjemi gjithë në shpi, apëta, ngutë është pak ma shpesin, një dyjarë ma pak me mirë, apëta, po? E a që është, për nëmi pas në nërë, apëta, me sa të shkëtë, të shka, kada ka dalë, që është dush, apëta, po ato të jenë të ratë, një dyarë mi pështu u harë, i bli ka tërbuka, për, i nxjehen me buka. Për. Andaj që kjo është halli unë, me euro, fart i kuptojnë mirë hesabet, me ku, ka vaksat dushëm. E para fati e sjellë këtë vetëdijsim, s'ka vakt! Duhet me shëzu njëri, në atë që ka i bënd dobije, fërmën. Kjo mund tjetë edhe karjetë në shtetë, edhe muhabet me vlazi, shprish punë, le tjetë në shërbim të freskimit, nëse në shërbim të unitetit, shprish punë, po le tjetë në shërbim të qëllimit të krijimit. Jo lartë tjepën. Arafati këtë mësënëm.